Djegje që dështimi madh, mjafton të shikosh numrat. Ajo që u tha dolën mbas një ore, di pse? Se kishte shumë pak njerëz ulë një orën e PT-s. Unë di kush vjen nga strukturat. Edhe ata i njoh me fytyrë pjesën më të madhe atit. Edhe me emër, i njoh edhe kush merret me organizimin. Dhe pata një u gënjeva nga protagonizmi që dilin thoshin të mblidhemi të bëjmë dosha, do kanë organizuar diçka nga që po marrin protagonizëm. Kur pa shoborin e PD-s, kuptova që askush s'ishte ndjekur. Kur kontaktova Degë rrethëm tha që s'është nis njëri, janë 20 më ata që shkojnë për herë. Po nuk shton kush për të përballur me Molotov në xhep. Se çdo njeri është familjar, se u doj një nga ata, i PD-s ishte ai shkreti. Dhe ankohesh edhe e bia, dhe jo aktiviste e djathtë të PD-s, aktore, ankohej që u doj babai që policia e ktheu mbrapsh atë Molotovin, bëri rikoshet Molotovi. Po tani ja këto ndodhi. Kush është njëri normal që nesër do shkoj prapë aty? Po të kishte fuqi ta bllokonte do bllokonte. Edhe ai një gjë, ju e thatë pak më parë. Mjafton pak veta për të bllokuar. Nuk duhen shumë, 2-300 veta për të bllokuar autostradën. Po ata që bllokohen, nëse janë kundër bllokimit, i humbe për gjithmonë. A nëse janë pro bllokimit, ata rinë atje me dëshirë, sa mirë që e bllokuan rrugën. Sa mirë që i treguan vendin pushtetit, korrupsionit, qeverisë etj etj. Nuk është punë numrash, është punë të drejtë për ta bërë këtë. Dhe mbështetja, a e ka mbështetjen popullore? Nuk është puna se mërzitet paloka që njerëzit rinë në kafe. Ne kanë ndërtuar të tjerë në kafe, ne kemi qenë profesi edhe rinë në kafe, Tirana është shumë e madhe. Por logjika e PD-s, që vazhdon akoma thotë do bëj protestë. Ne të marrim një shembull shumë të thjeshtë. I gjithë sheshi ku ne mblidhemi në bulevardi, se shesh, nuk nxem më shumë se 25.000 veta, ta nisësh nga kryeministria deri në ministrinë e brendshme. Nuk nxem më tepër, as si u trashtosh si ushtar. Drejt që e mori kemi 70 cm shpatë në se cili. Jemi dhe njërës dhe nuk mund të rrimë minimumi pa pas 70 cm distancë nga një tjetëri. Në 2 metra, në 4 metra katrorë rrimë 9 veta. Maksimumi për repartë ushtarak, për paratë ushtarakë. Jo më në protest. Dhe ajo 600 metra maksimumi nuk i ka nga kryeministria të njëri këtë. Dhe bulevardi 23 metra, shtoj dhe trotuarët javajti 20 metra. Nuk ka më shumë se 28.000 metra katrorë. Nuk mund të nxjerrë më shumë se 25.000 veta. Si ti vesh si ushtar, si pen, si tulla. Pra një protestë e madhe ka 15.000 veta zakonisht. Po Tirana është dibuke 600.000 njerëz. Po janë vetëm për PD-n votojnë dibuke 150-200.000 veta. Si ka mundësi që nuk mblidhen 10 atyre, të dalin nga shtëpia, të dalin bulevard. Tregojnë që kjo teknologji politike është e vdekur, është pa sens. Është totalisht e vjetruar. Ajo protesta studentëve nuk i kishte më shumë se 1.000 veta, 2.000 veta. Po e shkundi qeverisja. E detyroi të zbytej. Ajo protesta kundër demontimit të armëve kimike. 2-3.000 veta maksimumi ndaj atë rrotu, që rënë vetëm një ditë 42. Po detyruan e Tirana të rriqet. Tirem pra paskenat edhe gjitha negociatet e tjera, por në thelb protestat po qenë gjenuine të shkundin. Po qese partia demokratike, thret militantët, partia ka 100.000 antarë, dhe si edhe aty 10.000 veta, si edhe 1.000 antarëve dhe. Êshtë kam frikë se si do në nësë antarët. Kam frikë se nuk i do në nësë antarët. Në s'ki frikë, të po thotaj, se është frikë kjo, është fakt. Po. Êshtë, kur njëzit, kjo loj teknologjie politike dhe protesta, i sjellë qytetarët, ta them një fjali, i shndronë qytetarët në spektatorë. Ushtria e Sali Berishës për balë ushtrisë e Tiranës. Rështohat njëri në kështjel, tjetëri vjerë e thimin. Spektatorë i shtetë, me ku ushtri të bëhet? Kur ka qënë ajo hera e fundit që dilte vazhdimisht një grupë i PD-s në bulevard, Liri, Demokraci, Nano, Ik, në bazë vitit 2001 më duket, apo jo? Ishte Nanoja... Nano, si ishte në pështetër. Ka qënë një në 97, pasi u kargosa Zemajdari, ka pas një protest të tillë të përditshme, e bënda zemi me miste vetë, ke Palati Kulturës, mblidheshin 100-200 veta, pas e këllu të ngrije i pak nga 98-a, nga vera 98-ës pa dhe i përplasje, mblides, dhe të kjozu dhe mbajmën një makinë, mori zjarë dhe vajtë aty ku ka qënë vila me të shehu, dhe mendoj që jeton të Nano, aty dhe u gëzuam shumë, atyre, pati një ngritje për dëja, 14 shtatori i këtë unë brazë. Dhe e këtë përplasja më e fortë. Bas 14 shtatorit në me zimblideshim për me bë 300 veta protest,
Po pra, kjo është periudha, do më thëmë, para 2000-shit ka qenë që ishin vazhdimisht 2-300 veta që protestonin. Dhe, e di kur ka marrë kthesë protesta PD-s, ka qenë një 78-79. Basë në vrasës së zemë e darit. Dilin me qëri, zonat, nisëshin nga PD-ja, atje kalonin para ministrisë brëndshme, juanin me gurë. Po, ministrinë brëndshme. Brëndshme dhe pasaj përfundojnë të kryeministria dhe atje u dojnë dyrë të kryeministrisë disa herë. Ishte koha, unë ishin, banin qëri. Në opozitën e pikurshme, që mbaj mënd, në 2007-2005, ka që një protest në shkurt të 2004-ës, atër e bëj një rekonstruksioni kryeministrisë, që u bënd sa dekore, sa butaforie, sa topa, sa gjire të boke, dhe ishte si me lëmarinë më shtjel, kryeministria, erdi protesta e PD-s, një protesta e vakët, jo në i gjë serioze, dhe nuk e di ushtarët aty u tremën dhe gjujtën, në ajo. Deklarata e qeverisë ishte që quajtën protestusit dhe u punë përgjigjen të ta, po në ato haruan të qeverisë atyre, të nano, që kishte media dhe njuzis të kabërisë atyre, ishte live. Njërëzit e panë, treja mbrapa, bëj një protest tjetër, dhe ka qenë protesta më e madhe që ka bërë opozita në 8 vjetët e vetë të opozitës, 97-2000, sepse njërëzit shkuan ke e treta, panë që i lurani qapë se radhe opozitës, janë zullum qarë, tu është e tira, po panë që i lafrit, një minu, po bërë ati zullum qari, aty më ori një pes, edhe prapë po e temë, e kam tënë dhe temë gjithmonë, ne na pa zoti si partitë demokratike që e rëmë pushtetë 2005-ën, se ne kemi qenë 10% minus. U fatos në anos nuk i foli më mëndja, ku i foli diçka tjetër, dhe nuk bëri koalicion. Ne këshim përbal 7-8 kandidat nga e majta. Në të tjera, se ku më banoj, për 22 vota unë bi në rritan si Amini, po diferenca majtë e djatë tje 3.800 vota. Profesor, e lëshoj për shtetin 2005 në anos. Pa. Ishte lodhur. Nuk e përbalon të më kryeministri vëndit aji. Nuk e përbalon të aji dhe pati ishte shumë ambicios si alin të rëmë. Folin e mërë të rotacionit, që ka arë koha për rotacionën të tash. Nano e lëshoj në 2005. Shiko, edhe... Në 2009, bëri koalicion Berisha me... I kishtë të dalë edhe nga kontroli, me thënë të drejta. Në Nano, së mund baj mënd gjithë farë figurash që... Do më thënë, hajt du të flisni si shkenë në kërësiu për plasër, anë ongeli minoranca të tërë. Po, bra, po, da, imaginov, na duke dhe Ilir Meta i mënshur në ato ko, nga... Me ndonë se mund funksionoj këtë strategi 2-300 veta vërdanë në bulevard? Jo, jo, absolutisht jo. Jo. Jo, jo. 2-300 veta policia si ka problem fare. Dhe të shikon që dhe policia s'ka ndërmën të falë më. Unë uroj që dhe të që tha ministri sot që ata që janë përgjegjës do t'i qojmë, do t'i ndjekim, po i kërkojmë, tre kemi arestuar të tjerët, po i kërkojmë, janë ngjarje terroriste. Nuk kanë bënë fare me politikën. Të hedhësh Molotov, se është politika. Se nuk e do popullin Molotovin. Edhe kur është i mërzitur, nuk është Molotov i zgjidhe, e kanë qartë. E kanë pësuar, mojë. Kanë ndryshuar psikologia. Kemi 97-ën. 97-a ishte një protest kur kishë vajtur në kockë njerëzë se humbën barat e tyre. Dhe dolën të tërë dhe e kundërshtuan. Nuk u dorëzu kotë në Berisha. Pse ishte shumica e popullit kundra ti. Ta një situata sështë ajo, që shpreson Berisha të bëjtë kundur të. Dhe unë të arëdzoj këtë qeveri duke mbledhur njerëzë. Fjolla, ata e militantët. Dhe militantët janë ajtë pak sa mos bëjnë asë gjë, së bëjnë asë një përshtypje. Atëre, kanë zgjetur rrugën e Molotovëve, që popullit pak të në të diskutoj, ore, qënë kanë këta, dhe po të duen, po mblodhën dhe në qikë më shumë, bëjnë shërë. Kaqë, kjo është pretendimi tyre. Nuk është se dinin sare, do të vijinin e më të tashë, protesta dhe organizim, kap që në vetë, në protesta një periud shkurtër. Dhe dhja sa e vështirë ishte të bindje njerëzit që të dilnin. Që që e dinim shumë mirë sa do në dilnin në sa s'do në dilnin. Që që dhe ata e din. Po s'kanë që bëjnë. Se po pretendojnë shumë. Po pretendojnë që njerë zgjedhët para koshme. Ula ajo, ta një qeveri teknike se ajo të në ndryshojë. Bro të shkulla, do në provu një qeveri teknike. Asë një gjurëm s'la gjikundi. U bë, ja vetëm fajnë bashës. Ta një do bëjnë qeveri teknike. Basë ja u aprovojnë. Unë du të aprovoja, me thëndet. Gjusma e ministrë, që do bëjë ministrët?
Ce kanë një ministrat? Ministria ka 400 vetë, që ose ministri tot një gjë dhe ata se zbatojmë, që të vujë? Teorikisht sekretari përgjithshëm që komandon. Sekretari përgjithshëm. Ministrin e komandon, sekretari përgjithshëm. Po dhe aji, që të komandoj? Shiko, mbaj mend që quan ministër të arsimit një karabinën dhe ishte ndresa që asë pyes se fare. Do të thonë se çfarë thoshte karabina. Po, po ndresa është një çivë çantë. Po pra, po, mirë, dakord. Po, okay, pra, po nuk e pyes se fare. Shiko, qeveria nuk merret me zgjedhjet. Natyrisht qeveria, ata që janë në qeveri përfitojnë nga fakti që kanë qeverinë. Kanë një makinë më shumë, një tallon karburanti, ku duan gjëra të tilla, që janë themelore nëse situata është pjekur për ta përmbysur qeverinë. Nuk janë ato që vendosin. Kështu që dhe po undron ministra. Çfarë do bëjë ministra? Në qoftë se sisteti ministrin e arsimit ia varte njëri karabinës kë, tani ajo është me menur. Dashën. Pra, pak të njësh mirë njohë të që vuri ministra për 6 muaj. Është, bile mund duket kërkesa absurde, se ja u bën ministra, do humbin prapë, po pasaj. Tani pak të në kanë, se shiko, gjithë problemi nuk është PD-ja madhe. PD-ja madhe nuk pret më gjë. Janë 30-20 vetë që duan të bëjnë deputet. E kanë më kollaj të justifikohen. Nuk dole mirë se sa i dhanë qeverin. Teknikë dhe shpëtojnë. Shpëtojnë, me thonjë. Profesor, kam frikë se kjo është kënga e fundit e mjellëmës. Do me thënë PD, jam pas humbje së këtyre zgjedhjeve nuk e ekzistonë. Nuk jam parashiko si këtyre gjëra. Së gjëjt e emër në ati në Greqi që veni në pjësni. Okay. Së pon kujtoha ta një emër, po së karanë si kjo. Pra, nuk mund të parashikojmë është e fundit apo e para fundit. Dim që PD është në rënje. Dhe, po të eci këshu gjithmonë. Bardh. Po në më keqë. Nuk shkohet për para me Berishën, këtë duhet të uptojnë. Shpakti që shtetë bashkuarat, Britania e Madhe, e kanë akuzuar si të korruptuar, si pengusi demokracisë. U mundua që ti qonë dhe në përgjygje të... Më thetë tash, të gjitha ishë një fiasko, që që ka që duhet të uptojnë. Okay. Ne jemi pjesë e rajonit. Shqipëria është pjesë e rajonit. Base për Amerikanët jemi pjesa më e mirë e tyre. Dhe ata po kërkojnë, unë jam i bindur për këtë punë, që të kenë një shtet, ose dy shtetesh, të stabilizuar në mënyrë që të vërtet jenë aleat të tyre. Po. Shtetet e pa stabilizuar, që një s'ka vënd, Berisha në politikën e madhe, të rajonit e më tutje.